e kanë shumë të mbyllur. Ka patur fara ta pjesë. Dhe për më tepër që janë në mënyrë hierarkike, nivelet e përkatësisë të brenda sektit. Nivelli xhamia e madhe e Tiranës. Nivelli ta mbaroj ta publikoj, pastaj ta bësh pyetje. Nivelli, nivelli përkatësisë brenda sektit tyre ose brenda është me grad, me nivele të ndryshme, por nuk janë të gjithë të njëjtës grad. Fel kanë një lloj organizimi masonik nëse mund të themi kështu. Sigurisht qëllimi mund të jetë i mirë në fel, ata duan të rikthejnë edhe një herë lavdin islamit ose qytetërimit apo gjë. Por qëllimi nuk hyn tash me fjalë, qëllimi shpesh herë të mirë po, parim. Qëllimi pa qëllim. Mirë po metodat që ndjekin ata janë metoda okulte makiaveliste. Jo transparente tua dhe jo gjithë përfshirëse. Asnjë është transparent, sa kemi detaj goxha të rëndësishëm. Do të bësh një pyetje drejtuar kujt? Se duhet të shkojmë publicitet dhe të flasim pastaj për të tre po më shumë zot Gurra. Xhamia e Madhe e Tiranës është një investim goxha kolosal. Arsyeja që nuk hapet, që nuk i dorëzohet komunitetit musliman dhe pyetja që në fakt duhet ta dim të gjithë shqiptarët. Pse kush investon parat? Kush i financon rikonstruksionet e xhamive në të gjithë Shqipërinë? Nuk e kanë fjalë vetëm për xhamin e Madhes, se pra të e di, flas për xhamit në të gjithë Shqipërinë. Dhe si është e mundur që opinioni publik, unë si musliman nuk e kam mësuar kurrë. Kjo është kollaj se... fare por siç bë Greqia kisha ortodokse. Jo, po është po ky është problemi. Po Turqia me Arabin. Është po ai ke densa problem është kjo? Cila pjesë? Cila pjesë? Investimi. Investimi huaj? Jo, një moment. Gjatë shqiptare. Kjo është ka investuar ty e duli dhe pse nuk. Po mund të thosh ti Vatikanit pse ndrohet që ndërton kjo është një politikë investime, ajo më tek kaluam me kalu përmes sepse nuk ka vlerë botërore. Edhe pse nuk ka. Neve këtu vllazërit kemi të integruar me vllazërin shumë të tjerë. Mendoj që ajo do të jap zgjidhje shumë xhamia e madhe shumë. Tani ke pyetje, mos mund të kesh dhe përgjigje. A mundet shumë nuk hapet sepse mundet Amerika t'i japi Al-Qaidës 30 milion euro? Jo. E njëjta gjë është Shqipëria, ajo Turqia nuk e ia jep dot 30 milion euro pronë t'ia dorëzoj një organizatë terroriste. Kaq. Po do me thanë, nuk mos hapjen e xhamis, arabi. Mos hapjen e xhamis e ka në dorë politika në Turqi. Po. Edhe këtu. Po normalisht është një ngërç që shpresoj tani mbase është kam Gjorgj që është një kompromis që. Jo, s'ka fare. Po zgjidhja ta festoj për shqiptar. Më fal, a është ajo xhami investim për gjithë muslimanët? Ka për të gjithë. Paqenia e një. A ishte ajo domosdoshmëria e muslimanëve për një kohë të gjatë, që të kishin një xhami që tjetër, patjetër që kishte mundësi të merrte të gjithë. Atë nuk ka as s'ka fare lidhje me presidentin Erdogan. E ka paqenia e institucioni kombëtar të muslimanëve, kaq. Si paqenia. Përse abuzojnë me xhamin namazjas? Ku aty kanë vajtë kanë vënë gur, nuk po përmend emrat e drejtuesve të shtetit, president apo kryetar parlamentit, ndjerë. A shqetësim, jo një sekondul, a shqetësim për muslimanët, për atë çfarë përfaqësoni ju për mënyrën se si komuniteti po menaxhon edhe mos hapja xhamis të madhe? Shqetësim është normal. Është sektarizmi dhe marrja peng nga rrogëtar. Po nuk kam parë ndonjë protestë. Tani më fali, edhe më toleroni mos dijen time brenda zhvillimeve të komunitetit. Nuk kam parë ndonjëherë ndonjë protestë pse nuk po hapet. Po kjo është ajo, po si kjo është një protestë tani për shkakun. Jo, kjo është urtësia me aq sa e atyre që janë besimtarë, qytetarë shqiptar musliman për të mos dalë atë që po keq përdoret se i pas kanë thënë terrorist dikujt, i cili është kokë këmb, a ka refuzuar policia këmb, një kavje e Gylenit. E ka ndaluar, e ka kërkuar ndalimin e protestës. Cilin? Protestën e dieshme ka qenë ndaluar. Ka refuzuar dhjen lejen për një zyrtarisht po, ka zyrtarisht ka kërkuar që mos pranohet aty. Ndiko ka shkëmbë. Ne kemi qëllimshëm, a nuk është e qëllimshme? Besoj se ka qenë kërkesa kryesore aty, sa mos ti. Po le ta them unë, po le ta them unë me që jam rrezikon përgjegjësi sa tunë sa përgjegjësi me kesë. Po policia e shtetit e ka refuzuar, nuk ka refuzuar, ka lejuar protestën. Jo, që ka kërkuar lejen. Apo mund të mësimë. Unë kam qenë drejtuesi i kësaj dhe 6 dhe 7 shoqata të tjera islame, po thuaj se të gjitha shoqatat islame pjesa dërmuese në mendikim në Shqipëri, ose le të themi gjithë përfshirja përfshir të gjithë rrymat që kanë përcuar shëtimin e gjithë dhe besimtarëve. Arsyeja e refuzimit është për shkak të ata kanë gjetë një arsye sepse mund të bllokohet rruga. Megjithatë protesta organizuar. Ka qenë frika po. Po sepse u ndoi procedura ligjore dhe ne nuk kishim nevojë që policia ose korrekt. Po pra, është kjo që të kërkojmë tani dhe të bëjmë. Cila ishte arsyeja? Cila ishte arsyeja vërtet? Arsyeja vërtet është se këta kanë shkuar atje me alarm të madh
dhe është bërë nami si ku këtu do... Shkres, shkres. Do, po, vit, jo, vetëm shkres, po... Ditë më përpara, për ta frërë këtë gjën... Këtu do bëhet nami, do ketë dhunë, ata do vinë ata ekstremistë, do në shqyën, atje... Po të probleme nuk bëhet, në bërë dhe ertë tjera, po të testo... Të arsyet që shara, unë në kontaktet me policin, duhet ta them dhe këtë, i sigurova, disa herë kam detur gjatë në kontaktet, gjatë gjithë, para ditës së premte, dhe ju kam siguruar që ne sigurojmë gjithçka, ne marrim përsi për gjithçka në siguri. Dhe asnjë gjë thepeme, kur tha Hoxh Justi, nuk kemi për ndryshuar dhe as kemi për të lëvizur asnjëherë asnjë gjë thepeme. Sepse ne në fund jemi qytetar dhe duam që këtu cënimi i sigurisë është thelbësore dhe besimtar dhe qytetar. Po, ju mund të keni në kontrol protestën, mund mos e keni, si që më thatë që çfarë ndonë brënda në gjami, për plasjet mund të vinë edhe nga besimtarët të cilët kanë revoltat e shtyre. Kemi të bëjmë me një grupim i cili nuk ka sinqeritet në të folur në të vepruar. Unë po të jap një shembull konkret personal. Para disa muajsh u ndola i vetëm tek pull në mënyrë individuale, që nuk ka nevojë të marrësh leje në polici, me makinën tim personal, përballë Këshillit të Përgjithshëm, kisha vënë disa parrulla ke makina. Kërkojmë legitimitet, kërkojmë gjithë përfshirje, kuptonte, dhe më sollën 10 polic atje. Ndodhesha 30-40 metra larg godinës, as kam dhënë një gjysmë fjale. Dhe më erdhën rrethuan policit, pse ke dalë ti këtu, çka ke bërë ti këtu? Okej, ata më lanë sepse unë isha në drejtim tim, thash, kam thyer rregullin, kam thyer ligjin, jo. Mos prish qetësinë publike, rritha. Dhe më kanë netur aty, më ka rritur desa kam ikur. Pse kisha ardhë kjo? Sepse ata lajmëruan që një person, që më njifshim shumë mirë, ka ardhë atje dhe përbën rrezik. Lufta juaj është e qartë.